jeton plotësisht 100% me bujarin, që kinematografia, filmi, është ai, do më thonë, që i bën reklamën më të mirë të një shteti. Vetëm të keni parasysh disa shembuj në rastin e Kosovës, duke parasysh që Kosova është një shtet i ri, dhe gjithë ato suksese që kanë pasur filmat e Kosovës, çfarë reklame i kanë bërë Kosovës me pak para, filmat që janë bëruar me pak para. Filmat zile kanë shkuar deri, janë nominuar për çmimin Oscar, si që ishte e rasti i filmit Shok. Çfarë reklame është për Kosovën ajo? Po ti mund t'japësh me miliona euro në CNN, ku duhet ti dhe nuk mund t'a bësh atë reklamë që t'a bën kinematografia. Do të thonë artistët kanë arritur deri atje, ku nuk kanë arritur asni diplomat i Kosovës, i gjitha qeverive për t'i bërë reklamë shtetit Kosovës. Unë e kam një rast konkret me filmin tim, nuk po dua t'i bëj reklam, një film shkurt, Klithma, që e kam fitu 5 çmime ndërkombëtare, e kam fitu çmimin kryesor në Norvegji, dhe ajo që duhet të flet për burrat e dhunuar seksualisht gjatë luftës në Kosovë. Ishte një reklam e jashtë zakonshme për atë çfarë kanë bërë sërbët ndaj popullit shqiptar. Mirë, po kur më kanë pyetur se me çfarë buxhet e kanë bërë filmin, sinqerisht më ka ardhur marrë më thonë. Me 15.000 euro kanë bërë filmin e shkurtër. Kjo është domethënë tregon se çfarë gjendje është kinematografia tek ne. Ose tani e kanë fituar filmin e gjatë projektin e qendrës kinematografike, i kanë fituar 50.000 euro si debutant. Më thuaj zoti Milkani, ju keni shumë përvojë, po edhe ju zoti Alimani, a mund bëhet një film me 50.000 euro? Çfarë ti? Kujt mund t'ia tregosh ato 50.000 euro në gjithat njerëz që punojnë në film? Prandaj, siç e tha dhe bujari, kinematografia është një anësh.